Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Laerti e ka të dashurën jashtë, Ilnisa plas bombën. Ilnisa Agolli është një ndër mikeshat më të afërta të Laertit. Ajo ka komentuar së fundmi marrëdhënien Valbona-Laert, e cila është një ndër temat më të përfolura të këtij edicioni. Pas puthjes së tyre dhe debateve në Prime, tema ka vijuar edhe në Fan Club. E ftuara e javës ishte Ilnisa Agolli e cila nuk e kurseu komentin për dyshen. Nuk mendoj që Laerti ka ndjenjë për Valbonën. Laerti e ka të dashurën jashtë dhe i ngjan paksa Valbonës, prandaj dhe ai i rri afër asaj, shprehet Ilnisa.